lajmi ditës që lidhet me vizitën e kryeministrit Rama në Athinë në datën 12 maj. Ishte shkruar shumë në mediat greke për këtë vizitë, madje aludoi se Ramës nuk do t'i lejohej të shkonte, por sot ka ardhur dhe konfirmimi nga kryeministri grek Mitsotakis, i cili në një intervistë është shprehur dhe unë po e citoj, se kryeministri Rama nuk është i ftuar i qeverisë, por vjen për të biseduar me bashkëdhjetarët e tij. Nuk do ta ndalojmë tubimin, por as nuk do ta lehtësojmë. Është e drejta e tij, një zgjedhje që më duket mjaft e panevojshme. Vizita është e panevojshme duke marrë parasysh edhe faktin që vjen në një kohë që nuk janë zhvilluar zgjedhjet parlamentare europiane. Mirpo ne kemi demokraci, nuk do ja ndalojmë që të vi. Ne kemi disa çështje që kanë ndikuar në marrëdhëniet greko-shqiptare. Çështja e Fredi Bellerit me të vërtet kanë nxitur tensione mes dy vendeve. Çështja e ndalimit të Fredi Bellerit është europiane, jo dypalshe, thot Mitsotakis, kundrejt të gjithëve që e pretendojnë një gjë të tillë. E ndërkaq, pas këtij reagimi, le të themi, të kryeministrit grek Mitsotakis, ka folur edhe kryeministri Rama, ka reaguar sot në mesditë në Twitter dhe ka thënë, sigurisht ka reaguar edhe për shkak të deklaratave të bëra nga opozita greke. Rama shprehet, është mjaft befasuese të dëgjosh deklaratat e opozitës greke, ndërkohë që kuptoi plotësisht perspektivën që përcjell kryeministri grek. Kontrasti i fortë në pikpamjet për të njëjtën çështje hedh dritë mbi arsyen pse disa janë në opozitë, ndërsa të tjerëve u është besuar qeverisja nga populli. Megjithatë, siç theksoi me të drejtë kryeministri Mitsotakis, Greqia mbetet një vend demokratik ku lider nga vende të tjera demokratike mund të vizitojnë, të takohen me bashkëdhjetarët e tyre dhe t'i lavdërojnë ata për punën e tyre të palodhur dhe kontributet e çmuara që ata japin jo vetëm për vendin ku ata jetojnë, por dhe në atdheun e tyre. Vizita ime e ardhshme në Athinë të dielën më 12 maj nuk ka lidhje me çështjet e brendshme të Greqisë, zgjedhjet e Parlamentit Evropian në Greqi apo ndonjë narrativ specifike që mund të zgjojë interesin e politikanëve grek, por që nuk janë në agjendën e qeverisë shqiptare. Kjo vizitë është pjesë e një serie vizitash të planifikuara prej kohësh në disa vende europiane, përfshirë Athinën, për t'u angazhuar me shqiptarët që jetojnë jashtë dhe për të ndarë krenarinë e Shqipërisë për ta dhe vizionin Shqipëria 2030. Kjo ka të bëjë me vizitën time në vendin mik fqinj që është Greqia. Pjesa tjetër, thot Rama, është thjesht zhurm e sfondit. Pra, zoti Çiko, si ka dhe një reagim të fundit në fakt, ndjes, më duhet ta lexoj nga Siriza. Atëherë, vizita e paralajmëruar e kryeministrit shqiptar Edi Rama në Greqi në datën e përvjetorit të paraburgimit të Fredi Bellerit është një veprim provokues i cili nxjerr në pa mungesën e një politike koherente për Ballkanin Perëndimor nga qeveria e Mitsotakis. Nënvizon zgjedhjet e tij komunikuese të deritanishme, të cilat dëmtojnë marrëdhënie dypalshe, nuk nxjerrin në pa realisht çështjen e shtetit të së drejtës në Shqipëri dhe nuk mbrojnë efektivisht të drejtat e minoritetit etnik grek në Shqipëri, të drejtat që rrjedhin si nga e drejta ndërkombëtare ashtu dhe nga ajo komunitare, veçanërisht duke pasur parasysh perspektivën europiane të vendit. Qeveria Mitsotakis, siç u pa edhe në periudhën parazgjedhore, e trajton pakicën etnike greke si mjet për përfitime të vogla partijake. Edhe një herë, në më pak se 24 orë vërtetohet se sa e rrezikshme është politika jashtme e Mitsotakis për interesat kombëtare.